Apo të jep mami më shumë mendim ty? Mami më jep më shumë mendim. Unë ja them të gjitha çka më ka barku. Më thot ka ja shumë them, Eriona. Ti tregon të gjitha. Të sa, gjitha. Sa e të lutem, fol me një shoqe. Çka do thotë të prezanton edhe djemt me të cilët ajo shkon. Nuk ka nevojë të prezantoj, se më përshkruan në çdo detaj të shkojmë. Shkojmë drejt të prezantimit. Ja përshkruan të gjitha. Po. Përgjithsisht mami është dakord apo? Shikon, me thënë të drejtën, spara është një qik, nuk është shumë dakord me shijet e mia, po kemi filluar këto kohë të rregullojmë pak. Kemi filluar të, jo, po këto herët e fundit për ata të cilët më ka folur, më janë dukur më të fundit më mirë. Më mirë shqiptar apo amerikan? Për mua nuk ka rëndësi se çfarë. Për mua e rëndësishme është njeriu, ta thash, nuk ka. Jas për Renen tani. Po edhe për Renen. Nuk ka rëndësi, nuk ka sillet mirë ti. Po. Imagjinon do të veten vjerr? Dovi? A? Unë në fakt më shumë imagjinoj veten gjyshe, se vjerr s'është i po. Po e pret. Jo, nuk e pres, është shumë shpejt, po. E dëshiron. Po, patjetër. Këtë kuptim e kisha. Po. Patjetër. Po gjyshe. Gjyshe. Po, kurse fjala vjerr nuk ka. Për gjyshe Julia, sa do flisim për dashurinë për ty. Herët. Ua, po mund të jesh dhe gjyshe edhe dashuruar, kush? Okej. Okay. A mund të jesh edhe gjyshe dhe dashuruar? Pse jo? Se, me të me gjyshe do rrim në shtëpi, do rrisin fëmijët e rënës. Gjyshja tani është shkoni për këdheli, për qafon, dhe nga një gjë. Dhe pasaj shkon të i dashuri. Gjyshe më moderne nuk besoj që do ketë. Jo. Ka shumë disa shoqeve të mia kështu janë, po haj, po nuk flasim. Ashtu? Po. Bëjnë si bëjnë kohë tradicionale. Okej. Eriona. Do na premtosh që do vish sërish? Po, kur ti gjetur pse jo dashurinë? Për dashurinë tani. Për dashurinë. Është shumë diskrete, po ju tha po do ju gënjej se nuk i nxjerr fare. Nuk e tregon, a? Po dalemi ti ku e diti mbas se kam të shuar. E më mirë unë këtë pa përgjigjen tim. Megjithatë, unë di që do ta mbyllim në një farë mënyrë këtë intervistë, goxha gjatë, me dashuri. Ë? Po, me dashuri. Ose me një, le të themi, thirrje për dashurinë. Me një poezi për dashurinë. Po pse ke zgjedhur një poezi për dashurinë? Është dedikim ndaj dikujt apo? Nuk është dedikim, sepse dhe poezia nuk është një dedikim në vetvete, është një thirrje që dua t'ju bëj grave dhe vajzave, se si të dashurojnë. Se si të dashurojnë. Sigurisht fjalët nuk janë të mia, janë të autores të Ilira Zajmi. Okej. Okay. Dhe është një poezi e shkurtër, mua më pëlqeu, më goditi që kur e lexova edhe me kuptim. Shumë bukur. Ti bëhesh gati? Ose më saktë ne bëhemi gati për ta ndjekur. Po unë çfarë bëj? Ti mund ta ndjekësh bashkë me mua, si thua. Të riulur këtu, rini ulur, rini ulur. Si thua, ndërsa ti ngrihesh në këmbë? Po. E mirë të ngrihesh. Do të thua. Sot mami tani do të bëjë të kasim pa. Po, do të rregullojmë të gjitha, do të bëjmë gati të gjitha. Po. Moj, po se mbaruam edhe unë të ngacmova fare për bikun. Po lëremi të intervista të tjetër me dashuri e bërë ti këtë moj. Një sekond se më kujtua, mos gabon. Ma, qaj është kujtuar tani nga Bigu, se i kam arruar unë, kujtua Eriona. Jo, brënda Bigut, po kote fundit qëfar ka ndodhur. Qëfar ka ndodhur? Me, tani, unë di që brënda Bigut u bërë shumë i kesh me Ilnisën. Ama, mos gabon, një deklarat e fundit që ke bërë, ishte fjalia, nuk e di, ishte si ishte fjalia, kush Ilnisa e dashur e meritonit. Po, unë të bëj një pyetje ty? Përse ata njerëzit që rinë në Big Brother kur dalin nuk takohen me njëri tjetrin? Se jam shumë kurioze. S'kam qenë kurrë në Big Brother. Po mirë, do t'ua bësh atyre që do ftosh? Pa tjetër që dua bëj, po ti do na tregosh çfarë ka ndodhur në raportin tuaj? Është pa besë, është pa besë, kjo është përgjigja. Është fiks momenti për një poezi dashurie. Pa tjetër do ta gjejmë poezinë dashurie. Jo, nuk kam asnjë gjë me Ilnisën. Qofse Ilnisa ka gjë me mua, mund ta thot, po Ilnisa e dashura meritoni të, unë s'kam thënë një gjë që s'është. Ishte pak ironike. Ashtu ishte? Një çik. Po, tani, Renesa po tha, është e pabes, dhe ne mbaj mend që ju kishit një projekt për të bërë bashk. Se thua fjallën e pabesi, se shqiptarët e marrin lele... Se më të, po, atë që shop, në fakt, unë nuk e kam takuar, kështu që është edhe çik si para gjykim, po me 2-3 gjëra që kam parë, mua këtë përshtypje më ka dhënë. Kush është e pabes? Ilnisa. O, tha se the për mua, pra na në gjela qoftë! Jo, nuk dua t'i dhe asë një loj epiteti Ilnisës. Ilnisa ka jetë në saj, unë kam jetën time. Po, me sa kuptoj, nuk jeni mikesha, ma. Po, s'kemi qënë njerë. S'keni qënë kur? Jo. As brënda shtëpis. Dërsa një tjetër personaj që e fitoj ato Big Brother, dhe që ke pasur për plasit tjerë zakonshme, Egla, tani që pun kujtojt, së fundit kemi parë
në foto, mos gabojmë në ditëlindjen e djalit të Franceskës. Po. Jeni afruar? Rene, jo, jemi, unë dhe Egla jemi kolege, kemi një profesion, kështu që pa tjetër që do na lidhë profesioni në edhe në ambientet përbashkëta, përveç Bigut, ishim dhe në Korçë tani në festivalin në Coco Fest. Rene donte të bënte një fotografi me Eglën dhe me mua dhe ne e bëm, kaq. Po Egla si është, se nuk pyet mamën. Egla më pëlqen, them, drejt më duket luftëtare. Të pëlqen? Luftëtare. Të vjen keq që mami u zuaj shumë me të në Bigut. Po mirë bën se në show janë, çfarë do bënin edhe ato? Do si jeshin. Ja, më ditë doktor Renem. Renem ka mendimin e saj, po s'do thotë që është i njëjtë me timin. Jeni kolege që do thotë nëse vjen një ofertë dhe një mundësi për të luajtur së bashku në një film? Do ta pranoja. Po patjetër, unë nuk kam. Të luaje për krasaj, flas. Patjetër, nuk kam, unë nuk kam në një, shiko, unë përgjithsisht nuk kam kështu gjëra absolutizma, që unë me këtë kurrun, me këtë. Pse? Tani kujtova, Rene do ish në këtë Big Brother, pra në edicionin e këtij viti? Nuk e di, po nuk pata një ftesë kështu në Instagram që në media nuk e di. Do ftesë zyrtare në ftesë zyrtare, ftesë zyrtare. Si duhet jetë me të shkruar, me të me bukur shkrim, me bukur shkrim. Nuk e di, jo, realisht, nuk e di, duhet shikoj normalisht dhe nga ana e tyre. Po do të pëlqente apo jo? Të merrje pjesë? Dua të shoh vetëm një herë në televizion, se si do me eci dhe pastaj të kem një të shoh nëse dua ta vazhdoj apo jo, sepse nëse unë nuk e ndjej veten time në televizion, atëherë nuk bën sens që unë të futem në Big. E mbylli me dashuri, unë largohem dhe gjithë skena është për ty. Faleminderit. Dashuroj një burr që në mëngjes e kupton si ndihesh. Në drek me buzagaz të prete në mbrëmje s'haron kush je. Dashuroj një burr që frymon për ty. Je begimi ti i parë dhe i fundit. Po. Dashuroj një burr që të puth papritur. Një burr të harreshëm që nuk e njeh trishtimin. Dashuro pra. Dashuroj një burr që respekton lirinë tënde. Vlerëson zgjedhjet e tua. Dashuro një burr që të pranon ashtu si që je, e brisht, e guximshme, unike. Dashuro një burr që e ka kuptuar që gjithçka që e rrethon je ti. E nëse nuk e gjen, atëherë dashuro jetën, se vlen të dashurosh çfarëdo lloj burri.